Problemet me të cilat për vite të tëra përballen banorët e lagjës së muhaxherëve në kryeqytet, Amir Simnica synon t'i adresoj në kuvendin komunal të Prishtinës, nëse arrin të fitoj mandatin në zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Ai është kandidat për asamble komunale nga Lidhja Demokratike e Kosovës, me numrin rëndor 28 në listën e këtij subjekti politik. Ndriqimi publik, strehimi i qenve endacak, ndërtimi i qerdheve, zhvillimi infrastrukturës rrugore, vendosja e kamerave në lagje, janë prioritetet që ai thot se do t'i shty për para. Besoj që të gjitha këtu, unë do t'i shty brenda kuvendit komunal, sepse janë premtime të cilat nuk kanë kosto të madhe. Çdo gjë në programin e Lidhjes Demokratike të Kosovës për Prishtinë me kandidat zotëri për parim Ramën. Çdo gjë është menduar dhe është studiuar me kosto me të gjitha. Simnica ka thënë se ka ardhur koha që banorët e kësaj lagje të kenë një derë ku lirshëm mund t'i parashtrojnë problemet e tyre. Në programin e përparim Ramës dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës për Prishtinë, janë të gjitha problematikat e qytetarëve të Prishtinës, janë të përfshira në programin e zotëri Ramës. Për shembul, i kemi dikon 9 pika vetëm për lagjën e muhaxherëve. Zotëri Rama ka bën një pun shumë të madhe, sepse ka qenë në teren non-stop. Edhe një kandidatët për asamble që vim nga lagjët e ndryshme të Prishtinës, i kemi marë kërkesat dhe i kemi diskutu me zotëri Ramën. Lagja e muhaxherëve është njëra ndër lagjet më të vjetra në Prishtinë, por që vazhdimisht është degraduar nga ndërtimet e shumta, për çka banorët ankohen për probleme të shumta.